Policia peruane ka sekuestruar 1.5 ton kokainë që kishte destinacion Europën, kanë njoftuar autoritetet vendase. Ne kemi sekuestruar më shumë se 1,5 tonë kokainë që kishte si destinacion Europën, ka deklaruar për shtypin drejtori i përgjithshëm i policisë, General Richard Zubiate. Droga u zbulua brenda një kamioni në portin e Calaos, pranë Limas. 7 anëtarë të një grupimi të njohur si Ninja, të cilët punonin për vendosjen e kokainës brenda kamionit, u arrestuan gjatë operacionit. Ne menduam se bëhet fjalë për një mit, por kjo band, e quajtur Ninjas, ekziston. Janë të rinj shumë të shkathët, të cilët të veshur me të zeza, lëvizin nga kontenieri në kontenier për të vendosur drogën, shtoi ai. Peruja është një prej prodhuesve më të mëdhenj botror të kokainës, me rreth 400 tonë të prodhuar çdo vit, sipas shifrave të fundit zyrtare.